ligja e radhës gjatë morrës e abdestit për larje më të mirë. A mundemi që për shembull, kundën, gojen, apo ftyrën, ta pastroj më shumë se 3 herë. Ka orë në për hadithe për nga mbirët a.s.r.m. që Muhammed a.s.r.m. i ka pastru pjesë gjëntyrë të trupit, gjatë morrës e abdestit 1 herë, po ka orë në për transmitime dhe 2 herë, ka transmitime dhe 3 herë. Kështu që djetarët islam, që dhe mësë me dhejbi anëfi, të të prej suneti më stahab është 3 herë, edhe me dhejbet, disa me dhejbet tjera. Mirë për në qëvë se dënë me kalu 3 herëshën, kindo një penges, për shemë, gjatëlaris, gojës, apo të hundës, apo të ftyrës, e kitë një losën, e kështu më ratë, dënë me pastru ma shumë se 3 herë, në parasitët nevoj edhe më pastru ma shumë se 3 herë, apo durët kemi punun diçka, apo më pasyf se qka, edhe lejohet më të i kalu kë numri 3 herë, pa problem si pas djetarve islam.